Përshëndetje të ndëruar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 8 në televizionin e Kosovës. Një tërmet i lehtë është ndjerë të dielën rreth mesnatës në Kosovë. Tërmeti thuhet se ka pasur epiqendrën në zonën kufitare me Maqedoninë e Veriut. Sipas Qendrës Evropiane Sizmologjike, tërmeti ka qenë me magnitud 3.3 shkallë të Richterit dhe është ndjerë 12 km në afërsi të Vitis. Nuk raportohet për dëme apo të lënduar. Kuvendi Kosovës pritet të mblidhet sot në seancë plenare, ndër pikat më të rëndësishme të rendit të ditës është debati parlamentar për punën 100 ditëshe të qeverisë Kurti 2. Po ashtu deputetët do të votojnë për zgjedhjen e kryesusit dhe dy antarëve të bordit të zyrës regulatorit të energjisë dhe zgjedhjen e tre antarëve të komisionit të pavarur të medjeve. Ekipi olimpik i judos që ja siguroi Kosovës dy medalje të arta në lojrat olimpike Tokyo 2020 arrin sot në Kosovë. Zëdhënësi i Komitetit Olimpik Kushtrim Krasniqi njoftoi se mbritja në Kosovë pritet të ndodhë rreth orës 20. Ndërkohë Ministria e Kulturës njoftoi se do të organizohet pritje zyrtare në aeroportin e Prishtinës. Pritja ceremoniale shtetërore do të mbahet në orën 19:50, me qrast mbahet edhe konferencë për media, kurse ardhja e kampionëve olimpik në sheshin Zahir Pajaziti do të bëhet në orën 21. Presidentja e Republikës Vjosa Osmani mbrëm në ceremoni solemne dorëzoi medaljen post-mortem për djalin e presidentit amerikan Joe Biden. Indjeri Biden në fillim të viteve 2000 kishte ardhur në Kosovë për të shërbyer në kuadër të ngritjes së sistemit drejtësisë në vend. Pas ndarjes kësaj medalje, presidentja Osmani theksoi se angazhimi i presidentit amerikan Joe Biden për ta bërë vendin e tij dhe botën më të mirë është i pa kapërcyeshëm. Ajo po ashtu solli në kujtesë gjithë lidhjet e forta që ka Kosova dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në video mesazhin e tij drejtuar Kosovës dhe qytetarëve të saj, presidenti amerikan Joe Biden shprehu mirënjohjen e tij të lartë për këtë nderë. Ai deklaroi se puna e Joe Biden në Kosovë ka qenë e përzemërt dhe se SBA-ja do të vazhdojë të jetë pranë Kosovës. Problemi kryesor në Ballkan është mos ballafaqimi i Vučićit dhe Serbisë me të kaluarën kriminale, kështu deklaroi kryeministri Albin Kurti dje në Prishtinë. Ai u shpreh se nisma Ballkani i hapur më shumë ngjason për hapje ndaj ndikimeve ruse e kineze. Kryeministri Albin Kurti deklaroi se problemi kryesor në Ballkanin perëndimor është mos ballafaqimi i kreut të Serbisë me të kaluarën, duke folur për nismën Ballkani i hapur, ku nënshkruese janë Shqipëria, Serbia e Maqedonia e Veriut, Kurti tha se tregu i përbashkët duhet të nënkuptoj demokratizim dhe sundim të ligjit. Megjithatë u shpreh se kjo është e pamundur derisa Serbia nuk e pranon të kaluarën kriminale. Përkatësisht me të kaluarën kriminale të Serbisë, e cila i shkaktoi 4 luftra në dekadën e fundit të shekullit 20, pra tregu i përbashkët duhet pa tjetër të shoqërohet me ballafaqimin me të kaluarën, me demokratizimin e vendeve tona dhe me sundimin e ligjit. Duke e komentuar edhe ndryshimin e emrit nga mini Schengeni në Ballkan të hapur, kryeministri tha se nuk është i entuziazmuar pasi emri nënkupton hapje ndaj ndikimeve ruse dhe kineze. Ballkani i hapur ngjan më shumë si Ballkani i hapur për ndikimet nga lindja, sidomos nga Federata Ruse, por edhe Kina, si dhe Ballkani i hapur për autokracin, Ballkani i hapur për korrupsionin, Ballkani i hapur për kriminalitet të luftës, të cilët, siç e dimë të gjithë ne, vazhdojnë të jenë masivisht, jo vetëm të lirë në Serbi, por jo pak prej tyre edhe në pushtet. Kreu i qeverisë kosovare siguroi se marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë janë vëllazërore, pa marrë parasysh raporteve të krerëve shtetëror. Kosova dhe Shqipëria, qytetarët e republikave tona i kanë raportet të jetë të ofërta e vëllazërore, bërgash për i politikanëve, qofshën ato dhe kryeministra si puna e zotri Romës ose puna ime, ngelet vetëm ta përfaqësojnë këtë
vullnet e këtë interes të qytetarëve. I pyetur nga gazetarët edhe për shkarkimin e mundshëm të ministrës së punëve të jashtme Donika Agërvalla Shfarc, kryeministri Kurti u përgjigj thjesht me një jo. Të nderuar teleshikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion. Ne ju falenderojmë për vëmendje. Mirupafshim.